Kroacia, si një tjetër prioritet në kohën e kryesimit me BE-n, ka dërguar letër Komisionit Evropian se në qershor duhet të vendoset korniza e bisedimeve për Maqedoninë e Veriut, e cila do t'i hap rrugën konferencës së parë ndërqeveritare që do duhet të shënojë fillimin e negociatave në përkapitujt për përfundim të procesit të antarësimit të vendit në BE. Kështu e ka informuar ambasadorja kroate Nives Tigan, kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Oliver Spasovski. Qeveria nëpërmjet një komunikate njofton për takimin e ambasadores Tigani me kryeministrin Spasovski, ku thuhet se aty është theksuar veçanërisht bashkëpunimi i mirë bilateral mes të dyja vendeve. Në takim, është theksuar se bashkëpunimi i mirë vjen veçanërisht në shprehje në periudhën kur Kroacia udhëheq me BE-n dhe ka organizuar samitin e Ballkanit Perëndimor dhe BE Zagreb 2020. Ku edhe njëherë është konfirmuar se rajoni është pjesë përbërës e Europës dhe prioritet geostrategjik për bashkimin Europian. Në komunikat theksohet se Spasovski e ka vlerësuar si shumë të rëndësishme iniciativën e Kroacisë që të përshpejtohet në nënshkrim i marrëveshjes për antarësim të Maqedonisë së Veriut në Frontex me çka, siç ka theksuar ai qartë, do të forcohen kapacitetet e sigurisë së kufirit. Kryeministri Spasovski është faleminderuar për kontributin e madh dhe mbështetjen që Kroacia ka ofruar për Maqedoninë e Veriut në procesin e aspiratave për antarësimin në BE, që është pasqyrimi miqësisë së thellë dhe të qëndrueshme midis dy vendeve dhe popujve të tyre. Në komunikat theksohet më tej se në takim Spasovski ka theksuar se është jashtëzakonisht e rëndësishme mbajtja e zgjedhjeve të bëhet brenda afatit të parë të mundshëm, ligjësisht se data e zgjedhjeve përcaktohet me dekret me forcë juridike.